Njeni emrin Fjolla Morina. Po. Yes. What can you say about this person? Çfarë mund ta thoni për këtë person? Kurgjo që di që po kanë në Naserit, kurgjo tjetër. I only know that she was a girlfriend of Nasser and nothing more. A ka qenë femën e Enver Sekiraqës ndonjëherë? No. Me 23 gusht 2007, në ora 30:50, a i keni dërgu mesazh SMS Fjolla Morinës? No. Jo. A të kujtohet pastaj kur u kthy djali për drekë? Unë po një mama jeme. Po sa po hera s'më kujtohet, unë e aty, tu nejti me konë, kanë rri policia, veç kur u bo zeh aty. Edhe aty veç mirë mirë me kiamet e një të merë, thonë, për ty e ke bërë qika, aty smut aty të merë unë krejt. Sa ka zbat aty, nuk më kujtohet të hyrë, vret, shoj, s'kan janë zotë zezë pa fsha. But your son, did he return for lunch or no? E djali a u kthy për drekë a jo? E kur ju kthiu në të shtëpia, të me, si je ndolla ato, në mënyrë i ndollë në të shtëpia jeme, kur më shku në shtëpi, u thonë baba e Enverit, nusja dhe Enveri. Unë jam shku të merë në shtëpi, ka më qa bo, ta vallaj këtë policë më të Enveri. And this is everything you know about the day. Edhe qika që është krejt çka të kujtohet për atë ditë? Edhe atë të ne jemi konë, të kemi nejt pak, ky me që u dal, dul ky, dhe këqyra sash. S'ka vanu shumë, veç kur kanë krisht aty dyrta, përqëshim, erdhën policia aty. Edhe kur ardhi, u bo akshamit, të një dulën për një shku më shamë mua. Ishte në babën e Enverit, kush e bërë, e gjithë dhe shkelqin mi këta bum, bum, bum. Atëherë zyrtarisht që ky biznes ka qenë regjistruar në emrin e Naserit, djalit të dytë. Yes. But Enver, did he spend a lot of time in this coffee place? E Enveri a ka kalu shumë kohë, a ka nejt gjatë aty në kafeteri? Jo, rrallë shko, Naseri po më rregullisht për rrallë. No, a është dita e njëjtë ajo ditë kur u vra Triumf Riza, kur ka marrë policia e Kosovës në shtëpi të jo me kërku birin tënd? Duhet me punë që It should be that day. Kush ka tregu, si e ke marrë vesh që është vra Triumf Riza? Policë në kanë thonë. Police officers told us.